Zotri Kasapi, në këtë zgjedhje lokale po garoni për të ditën herë për drejtimin e komunës së Tetovës. Mendoni se kësaj herë do të arrini qëllimin? Jam i sigurt që tani më Tetova dhe Tetovarët e kanë dhënë verdiktin e tyre. Ajo ka qenë edhe në 2017, por atëherë mobilizimi nuk ishte kaq i fuqishëm sa tani dhe në më thonë, diferenca ishtë shumë e vogël mes meje dhe Teutës dhe bëdi duke i pasur parasysh e gjithë mekanizmat e pushtetit të cilit i ka për këto 20 vite, arriti që ato mekanizmat ti shfrytëzoj dhe të bëj ndrimin e rezultatit dhe në një farë mënyrë të Tetovarëve ju avodhi 4 vite të cilat unë besoj fuqishëm që do të ishin vite të arta për Tetovën, por u detyruam që edhe këto 4 vite të jetë jetojmë nën pushtetin e dështuar të Teutarifit. Tani më unë besoj që as Teutës dhe as BDI-s nuk do t'i ndihmoj mekanizmi të cilin e kanë krijuar për deformim të votës së qytetarëve, sepse revolta ndaj pushtetit të BDI-s dhe Teutarifit në Tetovë është aq e fuqishme sa që diferenca mes meje dhe Teutës do të jetë shumë e thellë.